që a mija është rëndi ku djali jëtë, është i njeri ka me tu eduku që kur të flakë është ti mos me qutë dëmë pleqve për mu kujdes për ty. E në gjami mjëllet kja edukat nuk mjëllet i kumë tjetër. Kanë haru se gjamija o fabrika ku prodohen burrat, cilët i thajnë bukës buk e ujit uj. Kanë haru se gjamija është spital ku shloshet shpirti dhe këthjelohet mendja. Kanë haru që gjamija është vendi ku prodohen sakrificat dhe dashurit për të madhin sët që shkojnë shërbim të vatanit tërë për të miren e njërzis. Pra ndaj të dashurit e mi, nuk është quditi me po dhe une, anien të lëndru për mbi uj, por qudije i shala kur nuk banë vaki, me hi uj në anije se e fundës. E disa vlasnive tënë, ju ka hi dynjaja në zemër, e bej vallah kanë me u fundës. Ti duhet me konë qendër dynjas, por nuk u zënë dynjan me posë në qendër të zemrës tëme. Ti duhet me posë në grësht të dorës, e nuk u zënë me abo venën në qaj dynjajet mëlkuar në shpirët dhe në zemrën tëme, se kemi u bo rëpë asaj. Pra ndaj i këto këshila që po ti ka zënë hoxha, moj men mirë se kam me të botë të bi. Dije vloj i doshtën, se na kënë dynjot nuk kena orë kur kena doshtë na, edhe nuk rina sa dojna na, edhe nuk dojnë kur dojna na, por edhe kemi orë